I rrëdhëm trajtoni pyetjen e më poshtme, është një grua e ve, pra pa fëmijë, dhe vëllezërit e burrit i thonë që nuk lejohet që ajo të trashëgojë, pra nuk duan që t'i japin asaj prej trashëgimisë së bashkëshortit të saj. Kjo është një çështje të cilën e ka trajtuar vetë Zoti në Kur'an, kur thotë, nëse dikush për jush vdes, pra ndron jetë dhe ka lënë një bashkëshorte dhe fëmijë, bashkëshorte si takon 1/8 e pasurisë. Nëse dikush për jush ndron jetë dhe ka lënë bashkëshorte, por nuk ka fëmijë, atëherë bashkëshorte si takon 1/4 e pasurisë. Ndërsa nëse vdes bashkëshortja dhe ka fëmijë, burri trashëgon 1/4 e pasurisë. Nëse vdes bashkëshortja dhe nuk ka fëmijë, burri trashëgon gjysmën e pasurisë.